Kryeministër tha që kriteret teknike janë përmbush, po i moshi vazhdon me koni keq. Pse s'për shkarkon Libunaliun? Është me akt akuzë, pro nuk o mirë, është për imazh të Kosovës, është keq. Pse s'për shkarkon? Heke Liburnin, deri sa vjen një moment ku gjykata e jep verdiktin, është i pafajshëm e kthen, është i fajshëm, domethënë e largon, pro heke. Mos i kontribuo edhe ma shumë dëmtimit i moshit Kosovës, sepse është një kritikë që vjen nga Bashkimi Evropian që njerëz me akt akuza nuk mund me drejtu ministri. Pro ti i ki. Heke. Heke mos e lema tutje, mos e bë gabimet që i kena bona në kalumen për me dëmtu. Heke Libunaliun. E dyta, pse s'pindon, ne jemi Republikë Parlamentare, e thënë edhe vetë në fillim, pse s'pindon me neve masat konkrete, planin për implementimin e këti planit që e ke sillsën. Doj me neve. No, ato nuk janë sekret publik, ato nuk janë sekret. Pra çdo mos, ti sot është dash me pru me ndo me neve, me na argumentu që kjo nuk është një fonton dëshirash, por ki program qeveritar serios, dhe ki plan për me qeverisë Kosovën për 4 vite, po ti s'ki plan për 4 vite, edhe krejt ato që i thajnë pa vërteta. Mirë nesër e ki darkën edhe me vëqishin edhe me tjertë, mas dy ove ki takimin. Pse po shkon? Pse po shkon? Me Bernabicin, në falë, se si dijemën dhe. Pse po shkon? Pse po shkon pa kërku folje? Mos shko pa kërku folje. Nuk shko, nuk ka hije e zavend kryeministër me thot pse po rren, pse po rren. Nalu se o morre, nalu ato, mbyllë, nalu, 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 nalu ato. Pro, mos shko se është tur për ty, o kjes për ty, pa kërku, pa ju kërku folje qytetarëve të Kosovës, sepse Serbia ende si ka zbulu, në me thonë, dëvërtetën rrët pa gjeturve, dhe ende nuk ka kërku folje. Pro, ka qenë një përcaktimi joti. Dhe e fundit zëtë kryeministër, pra kjo përshjet qartë që ju sot kini orë para neve me një list, me një fonton dëshirash. Pa pos i den se qa kime bome për 4 vite. Po jam i bindu që 4 vite s'ka me të shku. Falim diri. Arben Goshi.